Nik. Shpresoj mos kapin emocione si herën e parë. nuk i anashkalojmë dot ato, i kemi të gjithë. Kështu që kur kam qenë herën e parë në këngë magjike, unë isha shumë i sigurt, po kur pasha atë skenën e madhe të projektorit që më vjen sy, unë fika. Shpresoj këtë vit të jem nuk të ndodh, nuk je i vetmi.